Mirë, tani me në studio janë dy antarë këshill bashkat, krye qytetit, Tiranës, pra janë me ne Gingjen Madhi, i cili është antarë i këshillit dhe i komisionit të çështjeve rinore dhe punësimit, dhe gjithashtu Roy Basha, i cili është antarë i këshillit bashkak dhe kryetari i aliancës së këshilltarëve të rinj të Tiranës, siç e shikoni pra të dy janë çuna, e prandaj edhe të kësaj aliance rinore brenda këshillit bashkak. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëse që u kemi të dyve. Atëherë, flasim pak për e kemi parë gjatë kohëve të fundit që flitet shumë për Tiranën, në kryeqyteti i rinisë. Çfarë do të thotë kjo në thelb? Në fakt, kryeqyteti evropian i rinisë është një titull i cili fitohet në European Youth Forum, edhe këtë bërë dhe Tirana në 2019, aplikoi mes shumë bashkive të tjera të qyteteve të ndryshme të Evropës. Edhe ja dolim, të ishim aplikimi më i mirë, ishte një kombinim i organizatave shoqërisë civile në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës, pra ishte një lloj aplikimi i herës parë kësaj natyre, se shpesh kemi parë këtë ndarjen mes institucioneve burokratike dhe nga ana tjetër shoqërisë civile, e cila ka një lloj, si më thën, ndarje nga institucione, por kësaj herë ishte një bashkëpunim i fryqëm. Edhe ne sot jemi kryeqyteti evropian i rinisë, është një titull i cili simulon të gjithë të rinjt nga qytetet ndryshme, kryesisht qytete jo ato elitaret, por që Tirana tani më e fitoi këtë çmim për t'i dhënë një lloj mundësie të rinjve për të promovuar me aktivitete, evente e tjera etj. Dhe gjatë gjithë vitit, viti ka filluar që në janar në sensin edhe të eventeve, por zyrtarisht me shpallin edhe fituesve të projekteve të cilët kanë aplikuar, do ketë një bum eventesh rinore nga më të ndryshmet. Po, Roy, nëse më nga të regosh pak natyren e këtyre gjarive, projekteve, gjërave që presin kryeqytetin dhe rëndësin që ato kanë për të rinjt. Atëherë, bazuar te 8 pikat kryesore që ka programi, të gjitha aktivitetet do jenë të fushave të ndryshme. Tani, duke filluar ndjes për ignorancën time, po unë nuk kam idenë cilat janë këto 8 pikë. Nëse disa për tyre, për ato do flisja, atëherë janë të fokusuara në çështjet që të rinjt hasen çdo ditë. Duke filluar me shëndetin, me sportin, me inovacionin, me artin, me kulturën, nëse kam harruar në një gjithë mund të tëtë, po me fokus në ato që të rinë të hasen për ditë, si shtash. Aplikimet kanë qenë nga më të ndryshmet, unë e kam thënë edhe në nga bisedat që kam patur me mish, me të njohur që kanë aplikuar aty, dhe më ka disa ide aq kreative sa nuk na e merr mendja që do të ndodhin në kryeqytet, dhe me shpallin fitues të projekteve do të shohim disa evente vërtet interesante për Tiranën. Mund të na tregoni diçka për tyre, domethënë këto kur ti thua që diçka që nuk e prisnit. Tani ne nuk do donim të bënim spoil këtyre aktiviteteve. Po për shembull, çu në përgjithësi, për shembull nga në çfusha. Atëherë një duke qenë se ne jemi nga Këshilli Bashkiak dhe kemi fokusin të rinia tek aktivizmi politik, tek çështjet rinore, ne kemi aplikuar në një projekt i cili do të bëj bashk të gjithë të rinjt nga Këshillat Bashkiak të gjithë qyteteve shqiptare që do të mlidhen këtu në Tiranë për të krijuar një tip ure lidhse me të gjithë këto kolegë që ne ndoshta fizikisht nuk kemi hasur deri tani, po puna na lidh me njëri tjetrin. Pa, antar këshillë të tjerë të rinjve, të Kalora, të gjithë Shqipëria, po themi Shkodra, për të përcaktuar një agjendë tonën rinore për te partive politike. Pra kjo aleancë tjetër vazhdueshme edhe kur mandatet tona, le të themi, të zëvendësohen ose edhe kur opozita të futet në Këshillin Bashkiak. Po, nga ana tjetër, alianca rinore në Këshillin Bashkiak është diçka që ekziston pavarësisht nëse është apo s'është Tirana Youth Capital, European Youth Capital. Pra, çfarë janë disa nga gjërat që ju kanë bërë bashkë te moshës në formimin e kësaj aliance të të rinjve dhe çfarë përpiqeni ju që të ngrini si çështje kur Këshilli Bashkiak vlidhet? Atëherë, duke qenë se të rinjt nga cilët përbëhet Këshilli Bashkiak i Tiranës janë të fushave të ndryshme, janë ekspertë të rinj të fushave të ndryshme, kjo aliancë ka qenë një mënyrë për të na unifikuar me njëri tjetrin dhe duke qenë se edhe problematikat që ne hasim në zonat tona, në qytet, nga të njohurit, nga ata që na kontaktojnë, janë të ndryshme, do na duhet një, po themi, një zgjidhje ose një dorë ndihme nga të gjithë anëtarët e tjerë të Këshillit. Kështu që si aliancë, qëllimi kryesor është të unifikojë të gjitha këto problematika, të gjitha çështjet, të gjitha kauzat, derisa ne i çojmë në zgjidhjen e tyre. Sa bujar është kryeqyteti, pra Tirana me të rinjt në përgjithësi? Në fakt, Tirana është vendi mundësive, edhe është vendi mundësive për Shqipërinë, por sigurisht që do duhet të kalojë në nivel tjetër edhe akomodimi, edhe mundësish më të shumta etj. Por që Tirana sigurisht është qytet i mirë jetueshëm, ke një jetë sociale, ke mundësi ekonomike,
por që ka problematika cilat gjithi dim edhe hasemi, edhe mundohemi në fusha tona të bëjmë më të mirën se cilin nga ne, qoftë në politik ose jo vetëm, qoftë në biznes po jo vetëm. Kështu që besoj që Tirana po ecën drejt një ritmi të mirë për një jetë edhe më të mirë. Gjithashtu ka dhe probleme. Sigurisht. Të parë që ti ishte tek punësimi, ëh? Po, nxitja e nxitja e punësimit, sepse di që për shembull dëgjoj shumë që thonë s'ka punë, ëh, s'është lehtë, na kërkojnë për shembull që të vimë me përvojë, ndërkohë neve sa kemi dalë nga shkolla dhe kjo është një situash i paradoks që edhe duhet të jesh me përvojë, po edhe prandaj kanë hyrë praktikat e punës nga 2019 a mos gaboj, dhe çdo institucion publik e ka detyrim që të nxjerrë një kuotë vjetore për praktika pune. Dhe ndodh që një pjesë e mirë atyre që mbarojnë praktikën e punës, fillojnë punë po në atë institucion fill pas mbarimit të praktikës. Pra kjo është një nga hapësirat e mira që është bërë për të mos kërkuar atë eksperiencën, cilën asnjë nga ne nuk e ka për shkak se sa kemi dalë nga auditoret. Kështu që këto janë mundësi të mira, sigurisht që ka vend për përmirësim edhe ka vend për të bërë më shumë. Cilat janë aktivitetet më të afërta që mund të pritet të zhvillohen gjatë këtij viti? Supozohet që tani duhet të jetë në përfundim agenda e të paktën për titullin, agenda e fituesve të atyre që kanë aplikuar në këtë titull me projekte dhe mbas lançimit të kësaj agjende do të nisin eventet. Nga ana jon si Këshill Bashkiak, si të rinj aty, po më tepër si aktivist të rinj, ne kemi menduar shumë takime me target grupe të ndryshme, për arsyen e vetme që duam të dim realisht cilat janë nevojat e këtyre komuniteteve, si është nga ana jon mundësia për t'i tequar në Këshill Bashkiak apo nëpër institucionet që mund t'i japin një zgjidhje, po edhe për duke qenë se jemi pjesë e Tirana Youth Capital këtë vit, është një mundësi shumë e mirë promovimi për të rinjt, jo vetëm për të bërë aktivitete, po edhe për të dalë nga këto problematikat që ne kemi me një zgjidhje. Kur thotë Tirana European Youth Capital, kjo vendos një kontekst kontinental, pra që do të thotë që është kryeqyteti i të gjithë Evropës për rinin për këtë vit, siç titulli e përcakton. Do të thotë që do të ketë ndërveprim me të rinj që janë nga Shqipëria që do të vinë, do të pra është një mundësi për ta reklamuar, si thua, Tiranë. Fakt, kjo është pika më e bukur e gjithë titullit. Në Tiranë do bashkohen të rinj nga e gjithë Evropa, kryesisht më shumë nga gjithë rajoni dhe Ballkani, duke qenë se organizatat tona dhe organizatat të rajonit bashkëpunojnë më shumë, po kjo nuk ka vend për limit. Kur them nga gjithë Europa, kam fjalën që këtu mund të bëhet një kampionat evropian, shau mund të bëhet një kampionat debati dhe nga më të ndryshme. Por e ke fjalën aktivitete ndërkombëtare. Ndërkombëtare, që do përfshin të rinj nga e gjithë Europa, edhe Tirana do të jetë e mbushur me turistë të rinj që vinë enkas për vitin kryeqyteti evropian i rinis. Cila është sfida më e madhe që ka kryeqyteti në lidhje me të rinjt natyrisht sot? Ajo që unë mendoj është që të po flasim për projektin apo në tërësi. Jo, në tërësi. Sfida më e madhe për të rinjt ndoshta është mundësit më të shumëta për punësim edhe edukim më të mirë. Unë mendoj që edukimi është arsimi punësimi, pra. Arsimi dhe punësimi, sigurisht. Edhe këto janë dy pikat të cilat duhet të punojmë secili nga ne aty ku ka mundësi. Shumë mirë, Çuna, ju falenderoj për kohën sot mëngjes. Do të ketë aktivitete gjatë këtij viti, shpresojmë që të dëgjojmë sa më shumë mirë prej tyre. Glinxhen Madhi dhe Roy Bashe, pra të dy në studio me ne, janë antar të zgjedhur të Këshillit Bashkiak të Kryeqytetit, gjithashtu pjesë e Aleancës Rinore brenda këtij këshilli për shkak të moshës së re. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Dëgjojmë.